Malçia dhe shpretka. Kujtojmë se i dërguari Alej Selam ka thënë: ekzistojnë dy lloj organesh që na janë lejuar t'i ham, malçia dhe shpretka. Malçia, qoftë e viçit, qengjit, rosës apo patës, është burim shumë i pasur i hekurit dhe vitaminave A, D dhe B. Është gjithashtu burim shumë i mirë i proteinave, zinkut, bakrit dhe selenit. Mëlçia, përvërsirë se është ushqim me origjin shtazore, është burim i mirë edhe i vitaminës C. Kjo e bën mëlçin një zgjedhje shumë të mirë për njerëzit anemik dhe për fëmijët që janë duke uritur. Megjithatë, duhet të konsumohet në masë për shkak të përmbajtjes së lartë të kolesterolit. Mëlçia ka sasi të lartë të yndyrnave të ngopura, kolesterolit, ndërsa vitamina e saj ka shumë gjasë të shkakto një rrezik të mundshëm teratonegjik. Te gratë shtatzëna, nëse hanë sasi të mëdha rregullisht. Pra, gratë shtatzëna dhe njerëzit me kolesterol të lartë në gjak ose me një histori të problemeve në zemër, duhet të zvogëlojnë konsumimin e mëlçisë. Mëlçia dhe shpretka janë burimi mirë i fosfolipideve, të cilat janë të nevojshme për neuronet të shëndetshme të trurit dhe për qelizat. Madje, disa studime të kohës së fundit sugjerojnë se ato kanë efekt pozitiv në memorien dhe në performancën e trurit. Çfarë ka për iftar? Pas një dite të gjatë të agjërimit, është e preferuar që ta çelni iftarin me diçka të lehtë e të shëndetshme. Filloni me hurma, nëse keni mundësi. Hurmat përmbajnë një përqindje të lartë të sheqernave të thjeshta, që absorbohen lehtë dhe shpejt nga trupi, duke ju rikthyer energjinë. Hurmat janë shumë të nevojshme. Në vendet arabe, njerëzit besimtarët çelin agjërimin me hurma të lagura në qumësht. Hurmat, përveç sheqernave të thjeshta dhe të absorbuara lehtë, përmbajnë fiber që ndihmojnë në zvogëlimin e kolesterolit. Disa këshilla për iftar. Filloni me një pjatë supë, mundësisht një supë e përgatitur në shtëpi pa yndyrnë. Supat me perime janë shumë ushqyese, të pasura me vitamina. Një mundësi tjetër është supa me thjerrza apo edhe me fasule. Supa me kërpudh është një tjetër zgjidhje e mirë, e shëndetshme, ushqyese dhe mbi të gjitha e shijshme. E jo vetëm kaq. Shmangjuni yndyrnave dhe ushqimit të skuqur për aq sa keni mundësi. Mos konsumoni shumë mish. Shumica prej nesh konsumojnë proteina më tepër se sa është e nevojshme në ushqim, të cilat gjenden tek mishi, veza, qumshti apo edhe fasulet. Për pishu, ti zëvendësosh ëmbëlsirat me fruta të freskta apo edhe të thata. Gjendet një ëmbëlsirë shëndetshme tradicionale në Egjipt, që bëhet thjesht duke vendosur fruta të thata, kajsi, ulli, kumbull të thatë ose rrush të thatë në ujë derisa i mbulon uji, duke i lënë për 8 deri në 12 orë. Kësaj pastaj i hedhim sipër ara edhe shërbet. Hani shumë fruta. Pini lëng të freskët, pa sheqer të shtuar. Çaj bimor, qumësht, por gjithashtu edhe dhall. Mos fle para iftarit. Bëhu aktiv dhe bëj një shëtitje për vetëm disa minuta, sepse ndihmon në tretjen e ushqimit. Ki parasysh se nëse agjëron sipas rregullave, mund të përjetosh disa simptoma natyrale të detoksifikimit, pasi toksinat dal nga dal tërhiqen nga trupi, e sidomos në ditët e para.